Durimi me trijat këto është që do hanë mos me kundështu kaderin e caktimin e Allahut. As me zemër, as me gjuhë, as me gjymtyrë. Për shembull, me gjuhë njëri thotë, pse Allah më sprovoj mu? E vë në pikpytje urtësinë e Allahut subhanahu wa taala. Pse Allah po më sprovon vetëm mu? Pse tjertë për i kam punë të ma mirë sonë? Pse anë, të thotë nuk pa arrij njëtë, tjertë të thotë pa kam pasuri, unë e kam beti varfën, ose pse Allah më sprovoj ma murë fëmijën e vetëm që e pata, e kështu më radhë. Ose me, po më sprovoj me këto lloje ndryshme të smundjeve. Kjo është domon akuzë, me akuzu urtësinë edhe dijen e pa fund me të Allahut subhanahu wa taala. Kjo është me gjuhë, domon njeriu me gjuhë e kundërshton dohet caktimin Allah, ose të regoti pa durushum e caktimin Allah. Ose të disa për shumë kërë i vjen në fatkesi, kërë e godet, thotë si kërë të kërë e vepru kështu, s'ke shëndodhë kjo. Edhe kjo është primos durimit. Të dhe njeri do të më të regu i durushum dhe me ditë që kjo ka qenë caktim, ka derë dhe pa të tërë ka pas më ndodhë. Me gjymtyrë, për shumë, nëse ka diçka ndorë, e hedhë për muri edhe e thanë, kër i godet në një fatkesi, ose do thot i ka flokt edhe i shkull, ose nëjse mjekrën, të ashtë në varsisht, ta ka mjekra jo, mjekrën për shumë, ose do më thonë robat i merë edhe i shqyn. Kjo është për mos sabrit, ose do të për shumë edhe i godasin kokën. Kjo kejtë të ngënë që aji nuk është i durushum në atë sprovë, nuk është i durushum në atë sprovë. Ose do e godasin gjoksin, ose kamt, çdo gjë që njeri jo e pran, kur goditen me një sprov, që të regon se është, nuk, po të regon t'i durushum, hin, dohon dohon kam bën gjëna, bën me katë nga se mosdurimi në sprov është për gjëna atë maja. Po njeri jo në sprov e ka obligim tjetë i durushum, obligim e ka, nëse nuk duran atër bën gjëna. Po dikosh për shembull ruhet me gju, edhe me gjymtyrë nuk bën mirë, po me zemër e urren, do thonë nuk e pranon këtë caktim të Allahut. Nuk kërcysh nuk pajtohet me zemrën e tij me këtë caktim të Allahut, madje. Kjo tregon se ai nuk është i durueshëm me zemrën. Prandaj, po muslimani ka obligim sikurse me gjuhë edhe me gjymtyrë edhe me zemrën e tij të jetë i durueshëm. Tash nëse do të më është një dallim i shumë i vogël ose i holl mes asaj që mos më qeni i pajtuar me caktimin e Allahut dhe mos më dosh ato. Se gjërat që do thonë njeriu në godasin nuk do thotë që ai mi dosh ato e ka obligim edhe do thotë mi dosh për shembull smundja ose varfënia kështu më radh. Kto janë gjëra që për shpirtin janë trona dhe nuk i don shpirtin. Do thonë nëse nuk i don kjo domethënë se nuk i durushum. Mirë po, do t'jesh i pajtuar me caktimin e Allahut. Përveç në rasti, nëse ti nuk e don caktimin si vepër e Allahut. Kjo është mesele që do të më ditë edhe është shumë e hullë. Do më thonë, caktimi është dy lloje. Caktimi si vepër e Allahut, pra Allahut sakton, edhe caktimi kur bie mbi neve. Pra veshtë i thonë kader, që është vepër e Allahut, maqdur është kur neve na godet ajo. Me çit maqdurin nuk është obligim, nuk e ka obligim njeriu me dasht ato. Smundjen ose çfarë varfnin ose kur i humb fëmia kështu më radh, se ka obligim që patjetër me dasht ato. Edhe pse do thotë ata që kanë besim të fortë, iman të lartë, ata janë të kënaqshëm edhe me këto. Mirë, po na po flasim do të në nivelin më të ulët. Sona lejohet neve ona sok ku kem, deri ku në lejohet me shku dhe ku do të mundal e kem obligim e basavre shtu. A nëse nuk je i kënaqur me kaderin Allah, po si caktim që Allah ka caktuar atje, do nëse ve për tina, atër këto pat dëshim që njëri ju bën gjëna. Edhe vashësirë se sa nuk është i kënaqur me këto, edhe gjëna është e malë, mundet me dalë edhe në kofër. Dhe se pranon kërqysh, do hënë si caktim të Allah, ose do hëtë e orrejnë ato. Që ata është më rëndësimi, mësu që është të akides dhe besimit. Ta se ato ndërlidhen me neve në gjatë gjithë jetës tonë, në situata dhe rrethana ndryshme. Po njeriu nuk do të më tregu asket në mësimin e akides.
mos me dasht, pra mos me pëlqy mësimin e akidës, ose mi u dog mësimet e akidës të rana, ma shumë i pëlqy mësimet që janë, që i qunë të zgija. Dyjat janë të mira, virë po mësimet e akidës janë ma të rëndësishme, për arsye se kanë bëjnë me imanin, me besimet tënë. Qështë do të mësilë, për shumë, ka shi një situatë, një sprove, kështë të marë.